Ende asgjë nuk dihet për fatin e 16 vjeçarit i cili dyshohet të ketë rënë në lumin Ibër 4 ditë më parë. Kërkimet për gjetjen e tij janë intensifikuar. Madje kryetari i Mitrovicës së Jugut Agim Batiri ka kërkuar të angazhohet edhe një helikopter. Janë intensifikuar kërkimet në lumin Ibër, por nuk ka asnjë gjurmë të 16 vjeçarit se Adalushi nga fshati Suhadoll, i cili dyshohet të ketë rënë në këtë lum. Familjarët shprehin dhëmbjen e tyre për të birin dhe njëherë shkan humbur durimin, pasi nuk ka asnjë rezultat nga kërkimet në Ibër. Për ecurin e kërkimeve në lumin Ibër për fatësues të policisë, FSK-s dhe të dy komunave të Mitrovicës, mbajtën takim të përbashkët pas të cilit, bën të ditur se po bëjnë përpjekje maksimale për gjetjen e të riu të zhdukur. Ata kërkuan që këti rasti të mos i jepet karakter ndëretnik. Jena në gjitha opcionet të kërkue, tajt kemi kërkue që tjetë një helikopter në dems për të shequar gjendjen dhe më mirë, për të zbuluar dhe më shumë, edhe në ne bark tjetër që do të vjen në dium, jemi në gatishmëri të plotë edhe nga strukturat politike, edhe nga strukturat e sigurisë, po edhe nga strukturat e policisë, që në gatishmëri jemi për gjithçka 24 orë për me zbuluar rastin. Edhe zyrtar të policisë të Kosovës thanë se po vazhdojnë hetimet dhe se deri më tani janë ndalur dy persona të komunitetit sërb, si dhe janë intervistuar disa dëshmitar. A çfarë ne kemi bërë në këtë fazë është që kemi marrë deklaratat edhe nga viktimat. Mendoj se po flasim edhe për një person tjetër i cili ka dalë, domethënë ka arritë dal nga lumi Ibër, dhe ai konsiderohet një prej viktimave të mundshme. Prandaj kemi deklaratën e tij, kemi deklaratën e 8 personave, qoftë edhe të 3 të tjerëve në cilësi të dyshuarve. Me urdhër të prokurorit publik është ndalu, është bërë caktimi ndalimit të dy persona janë të përkatësisë etnike sërbe. Në shumë situata, prokuroria bashkë me kërkesën e hetuesisë mund marrë një vendim për caktim të ndalimit me qëllim të sqarimit të rrethanave më të plota, por jo të vëjmë gishtin në aspektin e të dyshuarit të lidhur drejt për drejt për rastin. Zëdhënësi Hoti nxori në pa edhe detaje tjera rreth zhdukjes së të riut se Adalushi. Kemi informacion se edhe janë përdorur. Po asë njëra asë tjetra nuk do të thotë që është argument për ne, sepse punojmë në drejtim që konfirmojmë nëse ka qenë kërcënim, nëse ka qenë përdorim. I riu 16 vjeçar se Adalushi u zhduk të premtën, sipas familjarëve të tij, ai kishte shkuar me dy shok për të marrë një qen tek një serb. Në verit të vendit është sulmuar një veturë policisë në orën 2 pas mesnate, njoftojnë forcat e rendit. Si pas një raporti, thuhet se personat të panjohur kanë shtënë me armë zjarri në drejtim të veturës, e cila ishte e parkuar para shtëpisë së shëndetit në pjesën veriore të Mitrovicës. Në makinë, fatmirësisht, nuk ishte zyrtar policor, ndërsa në një incident tjetër një orë pas mesnate, dy persona janë plagosur para një lokali nate në Mitrovicën veriore, dy serbët 24 dhe 26 vjeç, kanë marrë plag në këmp dhe krah dhe janë trajtuar në spital. Gjendja e tyre është stabile. Policia nuk di motivet e asnjërit prej këtyre sulmeve. Për incidentet e fundit në veri, zhdukjen e të riut shqiptar dhe raportet ndëretnike atje, ka folur për radiotelevizionin ton shefja e zyrës së qeverisë së Kosovës në veri, Adriana Hoxhiq. Situata atje, Hoxhiq, e përshkruan si shumë të ndjeshme. Kronika apo intervista me zonjën Hoxhiq është duke u përgatitur dhe do të transmetohet posa të jetë gati, ndërkohë ne vazhdojmë me informacionet të tjera. Zyra e prokurorit disiplinor në Kosovë është duke i hetuar mbi 45 rastet të prokurorve dhe gjyqtarve të cilët dyshohen se gjatë punës së tyre në sistemin e drejtësisë kanë vepruar në kundërshtim me ligjin. Zyrtar nga zyra e prokurorit disiplinor kanë konfirmuar se gjyqtarët dhe prokurorët që po hetohen dyshohen se kanë bërë shkelje dhe kanë kryer vepra të ndryshme penale. Për luftimin e veprave të kundërligjshme që po e pengojnë liberalizimin e vizave, kanë folur sot ministri i punëve të brendshme Skënder Hyseni dhe zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian Rainer Wieland. Përveç për çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën, Hyseni e Wieland folën edhe për luftën kundër krimit të organizuar, parandalimin dhe luftimin e terrorizmit dhe radikalizmit të dhonshëm. Zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian Wieland vlerësoi progresin në Kosovë dhe ofroi vazhdimin e përkrahjes në lidhje me agjendën evropiane të Kosovës.
Në kuadër të përmbushjes së agjendës evropiane, zëvendës kryeministri dhe ministri jashtëm i Kosovës Hashim Thaçi ka folur për luftimin e terrorizmit. Në një intervistë për agjencinë e lajmeve të Slovenisë STA, Thaçi tha se në Kosovë nuk do të ketë vend për funksionimin e fundamentalistëve apo terroristëve islamik. Në marginat e vizitës së tij zyrtare në Sloveni, kryediplomati i Kosovës tha se Kosova deri tash me vendosmëri trajtoi fundamentalizmin dhe islamizmin ekstrem. Ai shtoi se autoritetet e Kosovës vitin e kaluar arrestuan më shumë se 100 njerëz të cilët ishin kthyer nga Iraku dhe Siria dhe njoftoi se kjo luftë e pakompromis do të vazhdojë. Për agjencinë e lajmeve STA, Thaçi ka shprehur bindjen se Serbia do ta njohë Kosovën në të armën e afër, ndërsa ka konfirmuar po ashtu synimin e tij për të kandiduar për president të Kosovës në vitin e ardhshëm. Derisa zëvendës kryeministri Thaçi pret njohje të Kosovës nga Serbia, kjo e fundit shpreh të tjera synime ndaj Kosovës. Shefi zyrës serbe për Kosovën Marko Djuric, Kosovën e shes si kryeqytet të dytë të Serbisë. Serbia ka dy kryeqytete, njëri është Beogradi, kurse i dyti është Kosova, tha sot Djuric në Gračanicë. Ai argumentoi pas liturgjisë Pashkëve ortodokse në manastirin e Gračanicës se Kosova si kryeqyteti dyti Serbisë paraqitet për shkak se në të gjendën që gjitha objektet fetare të cilat konsiderohen si të shenjta nga populli serb, përfshirë patriarkanën e Pajës, e Pejës, manastirin e Deçanit dhe Gračanicës. Sipas tij, këto objekte kulti janë të shpërndara gjithandaj Kosovës bashkë me popullin serb, i cili po vazhdon të jetojë në kushte të rënda. Ndërkaq që tani juftoj të ndeshni intervistën me Adriana Hoxhiç, të cilën e paralajmëruam pak më parë. Sa po vëzhguat nga afër procesin e kërkimeve që është duke bërë tashe 3 ditë për zhdukjen e 16 vjeqarit në fakt nga fshati Suadot. Cilat janë informacionet matria që ju mund në jetë? Por unë sa e mora vesh nuk kanë do një përparim. Policia është duke i marë në intervist të gjitha tat që kanë qenë afër në gjarjes dhe po mundohen që ta boj një foto komplete me qëllim që mund të shiqojnë edhe çka kanë qenë motivet dhe si ka ardhur te kjo tragjedi, e cilë është me të vërtetë e vështirë më së shumti për familjarët. Ende pa u përmbyllë hetimet, themnia, pa pas rezultatet konkrete, shojmë që familjarët dhe dëshmitarët një farë njëre drejtojnë në gishtin edhe nga komunitetit tjetër sërb. Cilat janë informatat më treja në këtë rrash? Është e vërtet që nga të gjithë të intervistuar, sidomos nga ajo palja sërbe, tregohet që vinë deklaratat të ndryshme dhe kjo krijon një konfuzitet. Nuk është mirë që këto bisedat po bëhen drejt për drejti ndërmjet familjarve edhe atyre njerëzve. Me të vërtet është me rëndësi që policia të banë këtë proces ndër kontrol dhe të marë në pyetje se cilin i cili mund të jep progres këti proces. Kove të fundit shohim që ka ndodhur incidentet të shumta, janë mbi 3 incidente që ka ndodhur në pjesën veriore. A mund të themi apo janë ngritur në farë mënyre tensionet ndër rrugë? Tensionet janë të ngritura, që ko gjeni kohë, është e vërtet një, që ne e kemë pas një paqe e cila nuk ka qenë në këmbët stabile dhe incidentet të mdhaja, të vogla ndodhin. Situata ka eskalu, mund të them, pas incidentit i cili ndodhi afër urës kryesore, ku një i riu gati e humbi jetën dhe kjo me të vërtet është për gjykim. Unë pres që policia do del me informat konkrete në mënyrë transparente të tregoj se çka ka ndodhë, si ka ndodhë dhe ata që i kanë kryer këtë vepër duhet të qohën në gjyqë dhe procesi gjyqësor duhet të filloj dhe të përfundoj ashtu si duhet. Ky ka qenë një reagim gjithë ato incidentet të cilat ka ndodhë në verit të Mitrovicës, ndaj shqiptarve dhe boshnjakve.
është iniciuar disi me këtë incident të parën për të cilin folja më parë, por nuk ka arsyetim. Mitrovica, Jugore, Veriore, ne flasim për një qytet që i cili për arsye konkrete ka dy administrata dhe pa tjetër që ne duhet të kemi qytetin të hapur për të gjithë etnicitetet të cilat jetojnë në Mitrovicën Veriore. Pas këtyre ngritjeve të tensionës, si që thatë, dhe skalimit të situatës, a mund të themi në një farë mënyre që nuk ka një lëvizje të lirë ashtu sa mund t'jenë të sigurt qytetarët? Po i tregoj për momentin situata në Mitrovicën Veriore është me të vërtet sensitive. Duke pasur edhe parasysht rastin e djalit i cili ende mungon, me të vërtet fokusi im dhe ekipit tim është në këtë rast të shiqojmë se çka është fati i këtij djalit të rinj dhe pastaj me aktivitetet të përgjithshme do të mundohem që siguria të ngritet në nivel më pozitiv se sa që është tani. Po, kur jemi tek pjesa Veriore, flasim pak edhe për lagjen Krujvi të Akut, në atë pjesë tashmë kanë pushuar punimet nga të dyja palët. A ka diçka të re kur pritet të fillojnë punimet në atë pjesë? Unë besoj që ky proces do të ecë përpara, sepse lidhur për këtë proces kemi pas konkret dy kryetarë të cilët janë ulur dhe kanë biseduar lidhje për këtë çështje dhe të dytë dojnë të asigurojnë një siguri në nivel të lartë për ata të cilët jetojnë aty, por edhe për ata që dojnë të kthehen në shtëpijat e tyre. Unë gjithmonë kam qenë e qartë se cili qytetar ka drejt të kthehet në pronën e vetë dhe kanë kaluar 15 vite, kjo është me dëvërtet e te për të njerëzit paguin qiran, jetojnë në për shtëpijat e huaj dhe me këtë qështje edhe qeveria duhet të mirët me ma shumë seriozitet. Unë sa e di pritët që shumë afer ta kemi një takim në nivelin e lartë, dy kryetar të komunave të Mitrovicës Veriore dhe Mitrovicës Jugore, ata do të takohen me nivelin qendror dhe do të zhvillojnë mekanizmet për kthimin e qytetarve të cilë dojnë të kthehen edhe në këtë pjesë. Por porosia ime qytetarve është që me dëvërtet të kenë durimin në nivelin e duhur, sepse me çështjen e këtyre shtëpijave dhe me këtë kthim seriozisht do të mirët edhe niveli qendror. Pas pengesave që ju bën shqiptarve për ndërtim të shtëpive të tyre, ata në deklaratat e tyre, banorët, kanë thënë që po pengohen nga struktura paralele, në farë mënyre, apo shuhen strukturat paralele në atë pjesë, apo janë të ekzistojnë? Dëgjoni, strukturat paralele, unë asnjëherë nuk i kam pa ashtu si paralelet, sepse paralel mund të jetë dikush i cili, në që si keni dy palë të cilët japin njëjta shërbime. Ne kemi një sistem i cili japë shërbime nga sistemi i sërbis dhe e kemi institucionin ton, administratën komunale, cili japë shërbime nga sistemi i Kosovës. Unë nuk jam në dioni që sistemi ekzistus, sistemi sërb që ka pas do një intervenim, inspekcioni vetëm i cili ka dalë në teren, ka qenë inspekcioni i administratës komunale, institucioni Kosovari, cili është i vendosur në Boshnjak Mahal, dhe qëllimi ka qenë që të gjitha punimet, edhe ato që punojnë nga institucioni sërb, por edhe këto shtëpijat private të ndërprihen për çështje sigurie. Nga Veri u kthehemi në qendër ku liderët e opozitës sërish janë takuar për të koordinuar veprimet para protestës së 18 prillit. Ata ftuan qytetarët e pakënaqur që t'i bashkohen kësaj proteste të organizuar sipas tyre kundër kapjes së shtetit. Në takimin e radhës të liderëve të subjekteve opozitare për bashkërendimin e veprimeve për protestën e së shtunës, u bë ditur se marshi protestues do të nisë nga sheshi Zahir Pajaziti për të vazhduar tek gjykata kushtetuese, tek objekti RTK-s dhe me pas në sheshin Skënderbeu.
Në cilësinë e antarit të Këshillit të Përgjithshëm të Vetëvendosjes, Shpend Ahmeti, paraqiti arsyet dhe detajet e protestës. Askush më mirë se unë si kryetari i Komunës së Prishtinës nuk e din çka do të thonë me u ballafaqu me kapjen e shtetit për çdo ditë, qoftë me raste në prokurori, qoftë me vendime të gjykatave të cilat shumë shpesh janë vendime të paarsyeshme dhe shkojnë në favor të dikujt vetëm se është i afërt apo është i lidhur me pushtetin. Kësaj radhe qytetarët mund të arrijnë zvoglimin e çmimit të rrymës. Kësaj radhe qytetarët mund të arrijnë ndryshimet në gjykatën kushtetuese. Qytetarët po i ftojmë në një protestë të qetë kundër kapjes së shtetit. Për dallim nga protesta e kaluar, kryetari i AAK-s Ramosh Radinaj tha se me 18 prill opozita do të jetë bashkuar në ballë të protestës. Do të protestohet me dignitet, mënyrë pasore, do të jetë masovike, edhe vërtet që është tepru nga shkalla e kapjes shtetit, nga keshpërdorimi dhe abuzimi me qytetarin, çmimi i rrymës që është shumë i shtrejt. Pastaj me temat që i kem çek, që kanë ndikim direkt të jetës qytetarit. Kryetari i Nismës Fatmir Limaj tha se protesta e 18 prillit do të jetë zë i fuqishëm kundër kapjes së shtetit. Ata njerëz që janë pak kënaqur. Arsimtar, punëtor, bujq, të ri, njerëz pa punë, njerëz administratës që janë në siklet. Të gjithë ata njerëz që në mënyrë apo tjetër kanë një motiv që janë për të qenë pak kënaqur deri më tani me këtë që ka ndodhur po ndodh në vendin e tyre, duhet ta kuptojnë që zë i vetëm askush nuk i dëgjon. Vetëm një zë i organizuar dhe i bashkuar mund të ndihmoj në stopimin e së keqes, në stopimin e kapjes së këtij shteti. Liderët e subjekteve opozitare paralajmëruan takime të tjera deri në protestën e së shtunës. Jo vetëm partitë opozitare i shohin protestat si të nevojshme për ndryshimin e qeverisjes në vend. Analistët politik vlerësojnë se protestat janë një formë e rëndësishme e shprehjes së pakënaqësive popullore dhe madje sipas tyre opozita është vonuar me organizimin e tyre. Njohësi i çështjeve politike në vend, Muharrem Nitaj vlerëson se nuk është vetëm keq qeverisja Isa Mustafës në 100 ditëshin e parë që ka dëshpruar qytetarët, por pakënaqësit janë akumuluar me vite të tëra. Sipas Nitajt, kjo ka bërë që të ketë nevojë për një unitet të opozitës për një protestë gjithë popullore kundër kësaj qeverie. Nuk e di se sa opozita do të mund që këto pakënaqësi t'i shndrojë në një lloj kapitali që është në interes për vendin. Për fatin e keq, përvoja e drejtashme ka dëshmuar se opozita më përpara se të përcaktohet për interesin e vendit, ndonjëherë është përcaktuar për interesa vetanake. Këtë herë unë kam përshtypjen që ka një shans të mirë që këto pakënaqësi t'i kanalizoj, t'i orientoj drejt ndryshimit të situatës në interes të vendit, sepse vërtet qeverisja në këtë vend ka katëndisur keq dhe pothuaj se është e pashpres që dal nga vorbulli që po e qon vendin në një pozicion akoma më të keq se sa që është aktualisht. Nitaj konsideron se mazhoranca ka krijuar komoditet në kuvend pasi ka siguruar numrat e mjaftueshëm. Dhe kam përshtypjen që po sillet keq. Kërkesat e listuara nga opozita nuk janë kërkesat e opozitës, janë kërkesat qytetarëve dhe nëse qeveria nuk ha pyk që t'i qaset zgjidhjes e këtyre kërkesave, kam përshtypjen që do t'a ketë keq. Dren Dolin nga Instituti për Studime Juridike dhe Politike thot se protestat janë të nevojshme, por si pas ti opozita duhet të fokusohet në çështjet më thelpsore për Kosovën, që kanë të bëjnë me procesin e privatizimit, luftimin e korupcionit dhe kundër pasurimit e paletshëm të zyrtarëve të lartë, e jo të merren me individ. Nuk besoj që është nevojshme që protestat e opozitës të merren me individ të cilët nuk kanë rol të madhë politik në jetën shëshorë në Kosovë. Besoj që protesta duhet të adresohet në barësit kryesorë politik, si që është kryeministri, si që është zëvëndës kryeministri dhe ministri jashtëm, dhe naturisht si që është kryetari i kuvendit të Kosovës. Protesta shumë nevojshme të shumë dobishme, por unë besoj dhe shpresoj që opozita krahës rolit të tyre në protest të fuqizojnë bashkërëndimin e tyre në kuadrë të institucionet Kosovës. Si pas dolit, uniteti i partive opozitare zorë se do të zgjas shumë, pasi brenda tyre ka qëndrimet e ndryshme politike. Kemi dalim shumë të madhë në mes të vetëvendosjes dhe dy partnerëve tjerë, si që Nisma dhe AK, dhe besoj që këtu do të mund të lindin probleme tjera
të qasjes. Analistet politik Nitaj e Doli thonë se qeveria duhet të ndryshoj politikat e saj sidomos në përmirësimin e gjendjes ekonomike. Në të kundërten do të shpreshtohen protestat e qytetarve. Probleme edhe në qeverisjen lokale të Prishtinës që u thiqet nga vetëvendosje. Kryesuesi i kuvendit komunal Halim Halimi ka reaguar ndaj deklaratave të nënkryetarit të Prishtinës Dardan Sediu, i cili e lë fajtor atë për incidentin ndërmjet asambleistit të PDK-s Muhamet Selmanit dhe drejtorit të urbanizmit Libur Naliut. Halimi ka thënë se është vetë Sediu ai që nxit probleme në asamble. Me plot përgjegjësi e them se nxitësi më i madh dhe shkaktari i acarimit të situatave konfliktuoze në vend është vetë nën kryetari i komunës Dardan Sejdiu, i cili e merë fjallën mesatarisht mbi 10 herë për gjdo mbledhje dhe me paracitjet e ti bët aktori kryesori cënimit të demokracis, të dignitetit njërzor dhe të integritetit politik të asambleistit. Nëse është dashur të merën masa ndaj dikuit, është dashur të merën ndaj nën kryetari Dardan Sejdiu, i cili shpesher nuk dihet të jetë pjesë e ekzekutivit apo e kuvendit, thot Halim Halimi. Përveç rrugëve, as shtigjet e këmbësorëve në kryeqytet nuk janë në gjendje të mirë. Në rrugën Agim Ramadani, qytetarët ankohen për gjendjen e trotuareve, duke thënë se ka nevojë për një ndërhyrje urgjente. Qytetarët shprehen më së të kënaqur me remetimin e rrugëve në kryeqytet, të cilat janë dëmtuar ndjeshëm, sidomos gjatë stinës së dimrit. Çdo rrugë, çdo intervenim është i mirësorëm për qytetarët. Edhe është iniciativë e qëllume. Edhe besoj që do t'i përmirësojnë tona rrugët edhe tona grupat që janë nëpër Prishtinë. Por banorët e kryeqytetit janë hallë me trotuaret e dëmtuara, të cilat edhe më tutje janë në gjendje të keqe. Qytetarët me shumë vështirësi lëvizin në trotuaret në rrugën Agim Ramadani, ku vrejën dëmtime të theksuara. Merën meni në shkuat e rreth spitalit e kanë shruar këtu në qendër, që pej këshilë të këzëkotit dhe këtu këtë kjo është edhe pe i pikereve, edhe pe i këto të pengon, sigurisht. Po, buni mi shiku edhe venet ku e në qërë kanalizimet tu, që në lidhë kanalizimet, qështë nuk pengon? Pengon edhe për fmi me dashtë me dalë me lujtë. A jo vetëm për njëtë që jemë të rritëm, edhe që jemë pleqë. Mojë më zonë thunë, mojë mërzu. Qësë mojë në mi regullu këta? Banoret ma dja në kuën edhe për rezikun që paraqesin për lëndime fizike, trotuaret, të jetë dëmtuara. Ma mytën këtë rrugë, edhe gati këmë thynë ditë komën. Sepse na po mendojmë që po jesëm rafsh kur përshkon koma të lëpë, edhe sidomos për neve të vjetërve dhe për fëmijë është shumë rrezik. Derisa qytetarët kërkojnë intervenim sa më të shpejtë autoriteteve përkatëse komunale për me remetimin e rrugëve dhe trotuareve në kryeqytet, drejtori komunal i infrastrukturës Hysen Durmishi shpjegon nëpërmjet një njoftimi për televizionin ton se tashmë kanë filluar me remetimin e infrastrukturës rrugore. Këtë vit kemi filluar të i trajtojmë këto pjesë të infrastrukturës së kryeqytetit. Projekte tashmë janë finalizuar dhe sanimi trotuareve të dëmtuara në kryeqytet ka filluar të zbatohet. Durmishi thot se trotuari në rrugën Garibaldi ka përfunduar, ndërsa në radh janë të gjitha trotuaret të kryeqytetit, të cilat janë të dëmtuara më shumë, por do të ketë intervenime edhe tek trotuaret më pak të dëmtuara. Përkatësisht në rrugën Agim Ramadani do të ndërhyjmë një pjesën e dytë të këtij viti. Do të ketë shumë ndryshime në këtë rrugë, pasi që trotuaret do të zgjerohen, duke krijuar hapësirë edhe për personat me nevoja të veçanta. Ndër trotuaret më të dëmtuara në Prishtinë janë tek Qafa, në Aktash dhe në disa lagje të tjera. Qytetarët e Malisheves kanë një hall tjetër. Ata nuk duan që komuna e tyre të jetë nën rajonin e Gjakovës. Arsyetimet janë nga më të ndryshmet. Ndërkohë që nga Gjakova rikujtojnë se vendimi ka qenë rezultat i decentralizimit. Në Malishev kanë nisur të mendojnë për organizimin e një referendumi, sepse nuk pajtohen që të mbesin nën rajonin e Gjakovës. Këtë ide e shpalosi vetë kryetari komunës Ragi Begaj, i cili thot se banorët e këtushëm nuk janë pyetur për këtë veprim, kur qeveria qendrore Malishevën dhe Rrahovesin i shkëputin nga rajoni i Prizrenit. Për mendimin tem, nëse jetojmë në shtet demokratik, edhe shënojmë të shkojmë rrugën demokratike, qytetarët duhet të jetë fjala kryesore. Nuk ka dhënë fjala qytetarit Malishevës, nuk është dhënë. Edhe absolutisht nuk është pyet. Unë nuk e dija delegatë e kuvendit edhe të Kosovës që kanë qenë delegumë nga Malisheva, a kanë gjithë zonin e tyne dhe kanë pyet qytetarët e vetë. Unë nuk du të adresuat një qashtje, të më dërët adresuat mund të ashtë sekretari komunës Malishevës, sepse unë nuk jëmë pyet
edhe nuk e këmë bo nëse kërkuat një referendum, një deklarimi shtetarët malishevës, letë deklaruhen, unë dhe ta përfilja vullnetin shtetarët malishevës. Edhe është mirë pyetet shtetarët malishevës për i qashtje. Gjakovasi rajon është funksionalizuar në tërsi nga një janari këtë viti, ndërsa procesi kështë nisur në vitin 2013. Për këtë arsye, para Gjakovës Mimoza Kusare Lila, kërkesat e Malishevës i cilëson më tepër si përpjekje për publicitet. Për çfarë do arsye të cilet kërkojnë komuna e Malishevës të kthehen në komunën e Prizrenit, janë arsye të cilat kanë bëjnë më tepër me një formë të publicitetit ose të propagandës së saj me një funksionalitet. Ne gjithsesi që jemi të lumtur që kemi arritur të ndajmë Gjakovën si rajon për shumë arsye, për faktin se Gjakova si komunë është komunë kufitare, e cila ka liçenin hidrosistemit Radoniçi që furnizon disa komuna më të pjesë përveç komunës së Gjakovës, për arsye se ka aeroportin, për arsye të pozitës së saj strategjike dhe natyrisht që niveli i sigurisë dhe gjitha elementet e funksionimit të drejtorisë policisë, drejtorisë së policisë, prokurorisë dhe gjyqësorit kanë qenë të përmbushura për të qenë një rajon vetvete. Banorët e Malishevës shkëputjen administrative nga Prizreni e shohin ndryshe, ndërsa përmendin lloj-lloj lidhjesh për të mos qenë nën Gjakovën. Do të më kthy përsëri me Prizren. Kem, domethënë, lidhet më shumë me Prizren dhe mendoj që është e udhës dhe është e drejtë më kthy me Prizren, jo me Gjakovë. Po na mendojm më kthy me, domethënë, çu jemi këmbë me Prizren se edhe gjatë rrugës edhe larg kështu. Për mua personalisht është se jemi mësuar me Prizren. Na për lidhjet familjare, shoqëria, gjithaj me Prizren. Kryetari Begaj mbështet argumentet e banorëve të komunës. Njerëzit janë të mësuar me regionin e Prizrenit. Historikisht kanë qenë në lidhje me regionin e Prizrenit. Por më bërë një gjatë tillë duhet bindën qytetarët e komunës Malishevës se kjo është më dobishtë me shkojnë njësër me Gjakovën. Dhe për këtë arsye na kemi shumë shqetësime qytetarëve, shumë kërkesa adresime tyne, edhe kemi ngrit një shkris një nivelin qëndrua që të më nadhon përgjigje. Kusare Lila thot se çështja është aktualizuar pas formimit të drejtorisë rajonale të policisë, ndërkohë që gjyqësori dhe prokuroria kanë funksionuar pa vështërsi. Konsideroj që është tërsisht e pa bazuar kërkesa për të kalu gjithësisht për të ndrur rajon, për një arsye të vetme se tashmë është aktualizuar në momentin kur është bë publike formimi i drejtorisë rajonale të Gjakovës. Përderisa deri më tani, sistemi i gjykatave dhe sistemi prokurorial ka funksionuar në mënyrën e tillë që edhe Rahovecë edhe Malisheva kanë qenë pjesë e Gjakovës, ndërsa finalizimi është bë me themelimin e drejtorisë rajonale të policisë. Një kërkesë ngjashme më herët ishte aktualizuar edhe nga komuna e Rahovecit, ndërsa qeveria qendrore ende nuk ka dalë me një qendrim nëse do t'i kthejë këto dy komuna nën Prizren apo jo. Verona Zeçeli sjell zhvillimet në kulturë. Mirëmbrëma Blerona. Mirëmbrëma Nora. Dora, nesër fillon java e xhezit turk. Po, Nora, për 5 net me radhë në Prishtin, Prizren dhe Gjakov do të performojnë grupet më të mira turke të muzikës xhez, dhe këto grupe padyshim që në këtë javë tradicionale të muzikës xhez të organizuar nga ambasada e Turqisë në Prishtin do të hapen me prezantimin e grupit turk të quajtur Telvin. Nga nesër deri me 18 prill, në Prishtinë, Prizren dhe Gjakov do të mbahet java e xhezit turk në Kosovë. Sipas koordinatorit të këtij festivali, Ertan Ilyaz, për dallim nga vitet e mbarshme Turkish Jazz Week, do të zgjas 5 net. Sipas tij, gjatë këtyre netëve në Kosovë do të performojnë grupet më të mira turke të muzikës jazz. Si vjet kemi pas mundësi të zgjarojmë festivalin, vitin e kaluar ka qenë 3 natë. Si vjet u bo 5 nat dhe kemi pas iniciativ që të mbatë edhe në qytetin Prizren dhe qytetin Gjakov. Ky edicion, një lloj si edicionet e mëparshme të Turkish Jazz Week, është organizuar nga ambasada turke. Sipas përfaqësuesit të kësaj ambasade, Yalçın Aydın, qëllimi i tyre është që kompetencat për organizimin e këtij festivali t'u kalojnë vendorëve. Qëllimi ynë është që në vitet e ardhshme festivali të organizohet nga vendorët dhe jo nga ambasada turke. Kjo për shkak se duam që t'ju japim më shumë përparësi muzicientëve kosovar. Nata e pare Turkish Jazz Week do të mbahet në Teatrin Kombëtar të Kosovës, ku do të performojë grupi Telvin. Për të gjithë dashamirët të kësaj muzike, hyrja do të jetë falas.
Nga lajmet e showbizit, do të veçojmë një lajm që sot qarkulloj shumë në portalet tona. Prezentuesi dhe autori i shumë emisioneve ndërvite në Radio Televizionin 21, kolegu yn Labinot Gashi, tash e sa ku është në lidhje me vajzën nga Prishtina, Qëndresa Bajrami, me të cilën janë fejuar mbrëm për ditëlindjen e saj. Prezentuesi dhe autori i shumë emisioneve të Radio Televizionit 21, Labinot Gashi, gjithmonë ka qeni përfullur për projektet e ti televizive, pjesmarjet e shpeshta të ti në evenimente prej më të rëndësishmëve. Por ai shumë rallë përfolje i për jetën e ti private, cilën gjithmonë ka dashur të mbaj larg medjave e shkrimeve të ndryshme. Ashtu ka bërë edhe në lidhjen e fundit. Tashmë një kohë të gjatë, ai është në lidhje me vajzën nga Prishtina, Qëndresa Bajrami. Këtë lidhje ai arriti ta mbaj larg nga publiku, por shumë afër vetës e familjes së tij. Aq afër sa që në ditën e ditëlindjes së Qëndresës, Labi vendosi të marrë një hap të rëndësishëm në jetën e tij. Përderisa, gjatë 24 orëve të fundit në të gjitha mediat e shkruara qarkullonin informacione mbi lidhjen e tyre të dashurisë, ne të parët ju informojmë se Labi dhe Qëndresa janë fejuar mbrëmë. Këto fotografi dhe video i kemi siguruar nga fotografi Veton Osmani dhe ua prezantojmë për herë të parë në ekranin ton. Derisa çifti po e shijon në maksimum ditën e parë të fejesës, ne ju urojmë shumë fat dhe ju themi, shihemi në dasëm. Pas meteorologëve nesër mbi vendin ton do të mbajë mot me vrënsira dhe me rishje shiu. Në Shqipëri moti do të jetë me diell, por edhe me vrënsira. Temperatura maksimale atje do të shënojë në Saranë 24 gradë Celsius. Edhe në Maqedoni mot i ngjashëm me Shqipërinë dhe Kosovën, temperatura maksimale atje do të shënojë 21 gradë Celsius. Në Prishtinë nesër mot me diell, por edhe me rishje shiu. Në Shkup temperatura maksimale 15, në Tiran 21 maksimalia, 9 minimalia. Ndishni temperaturat edhe për ditët në vijem mbi vendin tonë. Tu e përfundoj magazinën informative 21 Live News për sonte, natën e mirë.